është në fakt një blogere që po bën jetë fshati, ajo tani më etiketohet si blogere dhe duhet të thënë që janë vërtet shumë të këndshme ato videot që poston nga një fshat tipik nga ato të Shqipërisë të juglindjes. Është në lidhje direkte Genta Gjalpi alias, siç më pëlqen të them, Genta Burro Fresco. Përshëndetje. Genta, mirë mëngjes, mirë mëngjes. Faleminderit që je në studio me ne. Ke kohë në fakt që po e kalon karantinën në Bilisht apo jo? Po, në fshat. Bilishtin e kam 100 kilometra larg. Si quhet ai fshati? Në Baban. Në Baban, qartë, do të thënë është fshati i origjinës praktikisht. Po, fshati im, jo i origjinës, fshati im. Fshati yt, tamam. I lin? Toj po. A mund na bësh një tur virtual të Babanit, të lutem, Genta? Dakor. Po kjo është rruga e lagjë. Okej, arkitektura e këndshme. Modeste. Po, po. Modeste. Kjo është xhamia. Okej, jemi dhe në Ramazan. Po, puna është se këtu nuk është ka shumë njerëz, këto shtëpijat janë të pabanuara. E kuptoj. Qartë, tregon edhe duket në fakt, edhe nga mirëmbajtja. Nga kesh mbajtja. Genta, më tregon pak, ca ke që je aty, dhe ndërkoj që aty ka pak banor t'i ke i bje që ke qëndruar vetëm me gjyshrit e tua, apo jo? Po, është tëra e parë që po shof njerës, nga Tirana, me shtyre dhe po. Nga 23 ditë. Okej. Ndyllur. Që të bëj? Jo, jo, nuk po thot askush që duhet bësh diçka. A je ti, besoj, sigurisht që ti je personazhi më i famshëm i Babanit, po ato banorë që janë aty, a kanë filluar të marrin kështu truke për lukun, për veshjen, ti kërkojnë syzet në një gjë goca? Apo s'ka goca mosha jote? Mosha pare është 60 vjeç e lartë. A s'ke kaluar ti ke kafja turke, do më thënë? Si kur më ndjeu zemra se kur erdha nga Tirana i mora ca vazhdo me vete, po këto ditë po i futem turke. Tashi, më tregu pak si ndjehet një blogere në Baban. Po, nuk është era e parë që ri këtu, unë tre qëre ku në jetës e kam kaluar këtu. Na që më ndi këtë gjelë, nuk përshon. Okej, me i këtë gjashtë që gjeli pushoj pasi i bërtite, këtë kështë merë. E kanë presionin gjelat e fshatit, e mira është e unë mendova që do mërzitesha, po tani jam mësuar edhe po përtoj tja një sjetës nga fillimi, s'kam lënë kodër e lëndin të moradhës pashkelur, edhe pa e shëtitur. Urdhro. Edhe paskemi, Flavio, paskemi një vend jo të mrekullueshëm, po nuk e di që atë të them. Na e të rego pa? Asun, po nuk po them këtu, po them për në mal. Aha, me ndova se kishe fjallën për aty pranë, kishe gjithër në cep të rritë fshatit. Ndo një rrugit spanjor. Jo, i kam përdoru gjitha këndet për foto, e qartë, për video, gjithë personajet për video, nuk kam më të reja. Tani, më trego pak, Genta, një nga pyetjet e fundit, nuk e di nëse Ami kishte në kuriozitet, dje më ka aty vërdall, fshatrat vërdall, në një gjë, në një djali? E Alamet djali? Ka. Nuk ka as Alamet djali, as qka djali? As loj një mashkullore që mua mund të më bëj për vete. E të mërshme. E të meshme. Që do të thotë, sa po karantina të mbaroj ti, do vazhdo shëndrosh, apo do vraposh për në Tiranë? Unë mendoj se do iki, sa po të hapen kufit, mendoj se do iki Greqi. Më keqa kohë. Te prindrit, se këtë te prindër nuk këtë pesh gjyshe dhe gjyshe. Dhe sa të furnizojmë që i kanë dhe nga Greqia o Flavio, në më pafshme në shpi, ati të shpia në Tiranflas, në më pafshme. Qarë. Deri sa të nëzitit këtë mungesën që kam bërë këshu. Oke, Genta, oke, dakor. Ndërko, me formën tënde fizike, që ka ndodhur? Je dopsuar, po stërvitesh, po stërvitesh? Që poston? Që ke ato lastiqe që poston?
Po, tha, e mora se nuk isha ç'a bëja, e nisa kështu si me shaka, tani e kam marrë shumë me qejf. Okay. Edhe eci edhe vrapoj si një alpinist e vërtet. Të thash, nuk kam lënë kodën e lëndin e malë të moralës pa e shëtitur, pa e vrapuar. Atëherë Ami, këtë fundjavë jemi në Babën për hiking. Nuk të premtaj. Nuk. Jo ti ka kam ftuar mos e moho. Urdhro. Po ti je çundeti, nuk para i pëlqen këto zona to. Tale, po ti do të marrë kur të bëhen mollët, që edhe të punosh edhe të marrësh ndonjë gjë me vete. Është një tjetër fruti imi preferuar, Genta, ngjan me mollët, po nuk është saktë ashtu. Megjithatë, unë të falenderoj shumë, të përqafoj nga larg edhe të uroj të kalosh sa më bukur aty. Mirupafshim.